Po ja kallzoj pak një farë mesele të vogël kur jam pas martu une. Në fillim, po një me ish qef, lezet, po ta knaq. Ama ma vonë ngula. A, ma vonë katastrofë. Kimi ra pishmon. Sa ja tekla në fillim këtë mjallë, po ma poshtë e kifi rënë. E, i pata bo do vjesë skifter, edhe si shej Zoti me gjithë nuse. Edhe mi ke marrë pi babës pi nonës, se si ti që ki gjithë vetë e ki pru. Mu baba nona baba gjithë me mësit. Edhe lyp aty, lyp aty, lyp aty, me në që u bonje me ma gjetë. Po kur ma gjetën a e vironje i shkon. Po si bureve i shkon. Ma lenë vike me ka porcy se mi ju sjell. Edhe dule mu po me një kafiq. Ai kafiq i shkon i rregullum me pasqyre, me xhama, i rregullum. Unë me nusën teme që ty, baba, nona dhe gjyshën andej. Unë i pa dalën me veçu këshërshmi. Si gjina, këshër ajo këshër une. Erdh kamarieri, thash, ka po doni me pi, thash, të kallzona gentleman, thash, ami dy Coca-Cola. Kur ajo tha, edhe mu dy. E pashi, s'pja rroke fort. Restoranti këtë pasqyre, këshërshmi vetën, tha, që ata dy, tha, si na kokan. Thash, a pi shumë pi folmi? U qumë, u qumë në thamë pasqyre. Thash, rrisa ata po vi me na folë.